plot një vit nga tërmiti i 26 nëntorit, që afektojë në mënyrë direkte dhe indirekte 202.000 persona dhe që shkaktojë një bilancë me 51 viktima dhe 913 të plagosur. Një mdhjet bashki u prejkon, duke përfshirë dy më të mdhatet të populluarat si Tirana dhe Dursi. Pasoj atëmdjen gjithashtu në bashkine Shjakut, Krujës, Kamzës, Kavajës, Kurbinit, Lejës, Rogozhinës dhe Mirditës. Qeveria premtoj një program ambicios për rindërtimin, ma dje kryoj edhe një ministri të posaqme. 1.1 miljard euro u premtuan nga donatorët në formën e kredive të buta dhe granteve, por një vit pas tërmetit, rindërtimi ka njësër vetëm me fondet e bugjetit. Si pas të dënave të ministrisë financave, këtë vit janë dhën nga bugjeti për programin e rindërtimit, 31 miljard lek, dërsa 3 miljard pritet të jenderi në fund të 2020 grantet. Në përmjet fondeve të bugjetit, parashikohat të zhvillohen objektet e reja dhe zonave të reja për zhvillim, përfshir infrastrukturën publike përkatse, si dhe rekonstruksionin e ndërtesave egzistuese të dëmtuara. Gjithashtu është parashikuar edhe dhe rindërtimi ndërtesave të nga tërmeti. Fondet e bugjetit për rindërtimin janë shpërndar të kënjë mbëdhjet institucione, pjesën ndërmuese të financave e ka kamar fondi shqiptari i zhvillimit me 10.3 miljard lek dhe bashkia e tiranës me 7.9 miljard si institucionet që kanë edhe rolin kryesor në procesin e rindërtimit. Fonde janë dhënë edhe për bashkinë e dursit, institutin e ndërtimit dhe autoritetin rrugor shqiptar dërsa një financim prej 26.8 milion lek është adresuar nga bugjeti për blerje apartamentesh në bashkin kamës dhe durës. E këta të fundit, me sa duket do tjenë edhe më fatlumët, në janar, Ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj premtoj se dëri në fund të këti viti, 80% të dëmtuarve do të futeshin në banesat e reja, por sot, kur një piesë e mirë janë ende në qadra, është qartë azie kuptueshme që nuk do të ndodhë, ma dje vetë Ministri e ka shtyrë premtimin për vitin e ardhë shumë.